Shkoj ymri tu këqyrë, fëmijën e halkit. Mo bre mek bre, mo mos fal ashtu se s'bën bre. O jo, s'o ka qef. Për një zgjidhje duhet me ja bo asaj çike. Çfarë zgjidhje me bo bre se pse pensioni vogël as ilaçe nuk e kam dalë. Gjysh, a po m'çon me lu futboll? Ruju, mirë ruju, si shtin hise ti ata fëmi, me nip temin. O, shpirti dajës. Mashallah, që shakë ke rritë mëre. Besa nuk i ka punë të mirë. Që të ku konë të nejtë me shpi, i kanë qitë për atujt. Merr frymë çka? Nuk du me shtin hise. Apo merr vesh. Bon çka dush, bon zgjidhje çfarë dush. Hisja nuk është dhuratë. Hisja i takon motrës. Për herë. E, sholla trashëgimi. Për herë, për herë, për herë.